Hyrimi është të sëmur dhe kjo ka shqetësuar gjithë palatin. Doktorët nuk po i bëjnë dërman, kështu që zgjidhja është ai, doktori i mrekullive. Po po, e dëgjuat mirë, doktori i mrekullive. Të nderuar shqiptar, na sëllësën, e vetë e vetë, shumë me rakë hiqë leset. Hyrimi është sëmur, është pa qefë. Ta shi mirë që është smur, po kjo ka dhe pordh, nuk prenon vit doktori. Unë zdi si t'a bëjë ta shi, na ka gjithë belaja me këtë. Qa po fleti ma? Krye bukuri, o zotë sa në mirak jam, hësi e? Nuk ndje mirë, jo, nuk ndje fare mirë. Kam ftot, kam dhe shumë vapë. Si keftot, ta shi keftot atë vapë, atë zbuloj, atë muloj. Me dhe të qetë, se e di shumë mirë që më kanë helmuar ato zuskat e sultanit. Ta shi krye bukuri, të lutem shumë, mos u bëj krye neqe. Duhet të thrasim i doktor. Po ti nuk gjehe do të një fjalë më të sakt se krye neqe? Qa lafi është kë? Po në fakt unë doja të përdorja port, po nga që e përdorja që parë mos konsumohet shumë si batut. Ore ti, të vë në rej që nuk po dim se të fare koka këto episodet e fundit? Ta shi unë e bëj gjithë punën këtu në palat, ku shë bënë, plus jam dhe lista, aman. Të lutem. Mund të avesh dhe pak kokë shumë mirë. Jo, mi krye madhëri, si të ushti krye bukuri. Të lutem, a thrasë doktor Kananin se a jesh me emër këtu në perandoni? Jo, nuk e duatë. A ti më banë goja era këmpë. Tu pestraf kula këtë thrasë sun, këtë... Oh, krye bukuri, a të thrasë Jusufin? Perversi! A është cota perversi! Po, tu pestraf kula që në gjithi dhe gjithi... Po këtë thrasë mi... E gjitha, do thrasë këtë Arnautin! Ky i zhjith gjitha halet, piperon. Jo, piperon, jo. A i njerë thot ndryshe, pas e ndryshe, së dua. Është i pa që ndryshëm. Po këtë thrasë... E gjitha! Doktorin më të madhë, më të zgjuar për i të gjithve, krye bukuri, do të thras tani. Është doktori mrekullive. Le të vi me njërë në palat, doktori mrekullive. Ja. Ky bon mrekullima? Po, shi sa i lezeqërëm, shi si e levis kokën si zile, qi. Merhaba. Po. Po të kyesh edhe njëherë. Ky bën mrekulli? Po, te shekre der, abi. Çdo të i koka sot 100% njëri. Abi ki çik kujdes me krye madhërinë se ka shumë port. A ka port, nuk pranon doktorra atë. Jo, ka port realisht pjet shumë. I ka merr keq. Jo, mbaj distancë abi. Nuk ka problem. Te shekre der. Nuk ka problem. Mund t'ju afrohem madhëria? Afro, e di shumë mirë, më kanë helmuar ato zuskat e sultanit. Qfar ndjej, kam ftohtë dhe kam shumë vapë. A të të mbuloj, a të zbuloj, të shi. Atëherë, më gjoni madhëri, duhet të ngreni një dorë, ngrej i dorë. O, ule prapë. Po, ngrej e prapë, ule prapë atë dorë. Po, ngrej dhe erë të dyja durët, uli të dyja durët. Po, kjo qa është mësues fiskulturë e kjo? Madhëri, më falj. Gjoje se është mjeshtër. Një masaj, më falj. Këtu? Fix atë. Ja. Te shekri e derë. Sultan. Kush nuk më ndërpreu mua apo qerin, kam gjithë ditën duke bërë poqe balte dhe askush së më thriti? Jo! Hyremi im është ajo? Krye sultan, tu pestraf kula, sështë ashtu si duket? Sështë ashtu si shduket? E vetë. Si sështë ashtu si shduket? O, doktor, bolë cilë e nam! Ashtu po duket! Ti, more, kush je ti, more, kokë pa prerë, që gudzon të prekësh krye gruan time? A vash sultan, mos në nga trone me dosi do, e? A vashë qikë? Ore, Laparos, guxon ti të më flasësh mua kështu, po unë jam sultani i madhërishëm dhe transmetohem në prime time të vëklan? Jepesh e dikur. Por, prime time ta shi jepet këtu. Prime time, doktori mrekullive. Oh, qaka, oh. Oh, tu pestraf kula, që ndodhi?
Oh! Ah! Nuk ndihe mirë. Shtu pak mbyrën. Asu në more sultan farë. Oh, nuk ndihe mirë. A manuri qa bëjnë i këshu si në nëj shkrit personajit i serialit. Oh. Po pëse nëj plagosi si personajit. Qa ke sultan? Kam vapë. Kam dhe shumë, po shtyu qiko hyrem! Shtyu drejt që e mori pak! Sultan, me thënë të drejtën, dhe këta janë qik të ndjekur, këta doktori mrekullive ndiqen. Sultan, qëfar për ndodhë kështu me nejmë? Më falë pak, ti si do të shohësh me kokë të prerë, se nuk e di? Jo, e vetë, edhe ti e ndjekur, sultan, ty të ndjekin YouTube, e bilez. Se priti mirë fare primar likun, po mund t'ja tregoj unë tani se si tregullohet. Sultan, më gjo këtu, ngrej dorë, ule dorën, ngrej prap dorën, ule dorën, ngrej dorën, ule dorën prap, ngrej dorën, a më ngrej, pafri, ule dorën. Më duket se kemi marr fund fare. O, të lutem hyrem. Do të ndjek më askush tani. O hyrem, të lutem. Kam thënë 100 herë, tani ose tashi. Se o tani s'do na ndjek kush tani. Si ta marr veshun kush është tani, që të kemi tashi s'do na ndjek kush është tani kush. Do merrem me faktin ton, mos e zona shoh njerëj ti, kupton se sot është situata. Në Madorën. Do çohem tani dhe do vë kujën në perandorin time. I gjithë sultanati do dridhet. Do nisem për në Shqipëri dhe do takoj Bertin. Ate po, Bertin dhe do t'i them të më qoj tek Sandri. Dhe do t'ja kërkoj që transmitohem për sëri në prime time TV Klan. E vetë. Ashtu, si që ke dorën sipër, ule dorën prap? Po, ngrejë dorën. Ule dorën, ngrejë dorën. Ule dorën. Ngrejë dorën. Edhe unë kam shok Bertin. E vetë. Dhe në fakt, me thënë të drejtën, kështu ndodhi. Neve po transmitohemi tashmë në Klan Plus. Do zoti së nacion ke Klan Newsi, se na fikëm pastaj. Dhe në prime time është doktori mrekullive. Por më e bukur është që kjo video që bëm ule ngre, u bë virale në TikTok, e vetëmi, e vetë që gëzilmi. Shërbëtor, dhurën lartë.